shkolla te shekulli të 21, ka qenë një projekt mjaft përdëndës ndërmjet shkollës Shamil Guranjaku dhe British Council. Ne kemi bashkëpunuar me nxënësit, të cilët kanë marrë informacione të ndryshme me bazë mbi bazat e kodimit, ato kanë krijuar produktet e tyre, të një pjesë e madhe e të cilave është përdorur edhe si mjete mësimore, duke lehtësuar procesin mësimor gjatë zhvillimit të tij. Përshëndetje, jam Alicia dhe jam në klasën e 8, jam nxënëse në shkollën Shamil Guranjaku. Projekti që ne përgatitëm kishte të bënte me krijimin e mjeteve shkollore që lidhen me lëndë të ndryshme si biologjia, muzika, edukimi fizik, fizika dhe kimia. Një ndër gjërat që unë bëra, duke qenë se ne në biologji mësojmë trupin e njeriut dhe organet që ai ka brenda, unë zgjodha organin më të rëndësishëm në trupin ton, që është zemra, duke paraqitur në mikrobit rrahet e zemrës. Përshëndetje, jam Ndrimi Trush, jam në klasën 9 dhe studioj në shkollën Shamil Guranjaku. Në si shkollë më munduam të bënë një projekt i cilë do të merej me problemet globale. Një ndërto ishe dhe drita. Me anë të këti projekti ne kemi mundësuar për intensitetin e dritës, që do të thotë, nëse jemi para dite dhe kam një dritë nga jashtë, nga dielli, nuk kemi pse të ndezim dritën. Shumë ne mund të kursejmë. Jemi në kopandemia dhe një nga gjëra me cilë duhet të kujdesim më shumë është distanca. Në zi shkollë munduam të realizonim këtë projekt në përmjet dy mikrobitve të thjeshtë. Një djalë të mbaj një mikrobit dhe një djalë të mbaj mikrobitin tjetër. Në qofë se ne do t'jemi mjaft afër njëri tjetër, atëherë mikrobit do të jap një shenjë në cilën ne duhet të largohemi. Dhe nëse ne jemi në largesën e duhur, mikrobiti do na e tregoj këtë gjë.